Parlamenti i Kosovës nuk arriti të miratojë ndryshimet kushtetuese që do të mundsonin ngritjen e gjykatës së posaçme për krimet e luftës. Në favor votuan vetëm 75 deputetë nga 2/3 që ishin të nevojshme. Parlamenti zhvilloi një debat të ashpër lidhur me këtë legjislacion. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Parlamenti i Kosovës pothuajse gjatë tërë ditës së premte debatoi lidhur me ndryshimet e amandamenteve kushtetuese që mundsojnë ngritjen e gjykatës së posaçme, që do të trajtojë pretendimet për krime lufte në Kosovë. Ndryshimet kushtetuese mundsojnë kalimin e një pjese të përgjegjësive tek prokurorë dhe gjykatës ndërkombëtare që do ta udhëheqin atë. Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, u bëri thirrje deputetëve të parlamentit që të votojnë ndryshimet kushtetuese, pasi që sipas tij kjo është detyrim i Kosovës dhe nuk e cënon sovranitetin e pushtetit gjyqësor. Duke qenë bindur se formimi i dhomave të specializuara do t'i shërbejë forcimit drejtësisë, duke qenë bindur pashtu se dhoma specializuar dhe zyra prokurorit specializuar do të merret me zbardhjen e dyshimeve për individ caktuar për një periudhë caktuar kohore, dhe në asnjë rast pa vënë në sprov luftën e drejtë ushtrisë shërimtare të Kosovës dhe pastërtinë e kësaj lufte si tërësi. Partitë opozitare thonë se themelimi i gjykatës së posaçme cënon sovranitetin e sistemit gjyqësor. Shefi i grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, Glauko Njuca, tha se kjo gjykatë është e njëanshme dhe nuk i trajton krimet e Serbisë në Kosovë. Mos e votoni gjykatën speciale, sepse të mos e votosh gjykatën speciale nuk do të thotë të jesh kundër drejtësisë. Për kundrazi, ne, edhe si opozit, edhe si deputet kuvendit Kosovës, du t'jemi për një gjykat tjetër. Do më thonë, nuk jemi kundër drejtsis. Hajde ne ta kryojmë një gjykat tjetër. Qëfar gjykat e tjetër? Një gjykat e cila i trajton të gjitha krimet që ka ndodhur në Kosovë. Dhe ne jemi plëtsisht gatshëm të avajmë këtë gjë. Leti rëndisim të gjitha krimet që ndodhen, dhe letë gjykohen ato të gjitha pas një përjashtim. Kryetari Aliancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, i tha se themelimi gjykatës së posaçme do t'i sjellë Kosovës dëme të mëdha. Një gjykatë e këtillë për Kosovën, pa marë parasysh që mundohem me shpjegu, pa marë parasysh nga çka nisem na, sa ja kemi i nati njënit tjetrit, edhe sa kem qef me e pa në ferë në njënin, për atyne që mujnë me qenë subjekti kësaj, mos harroni ferin ja sjellë Kosovës. Jo atyre njerëzve. Pse ja sjell ferin? Për një kohë gjatë, Kosova do ta bën lajmin, jo të medjave kombëtare, po ndërkombëtare, të monstrumit, të atyre që janë monstrum, të popullit, të njerëzve, të venit, shtetit, simboleve, monstrum. Gjithë kund botë ka më trajtu si monstrum Kosova. Zëvendës kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, tha sot se Kosova ndodhet para dy mundësive. Që të themelon vetë këtë gjykat, bashkarisht me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe kjo çështje të përmbyllet një herë për gjithmonë në një periudhë të caktuar kohore 3 apo 5 vite, apo në rast dështimi kjo çështje të shkojë në Këshillin e Sigurimit dhe kjo çështje të zgjatë 15 apo 20 vite e të ngritur prej oponentëve të pavarësisë së Kosovës. Por dëshiroj të potencoj për të pastruar luftën tonë dhe për të dëshmuar se ne nuk kemi asgjë që të fshehim, dhe për të ruajtur aleancën historike dhe strategjike me partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, NATO-n, ne duhet të themelojmë këtë institucion të pavarur dhe ndërkombëtar. Në prill të vitit të kaluar, Parlamenti i Kosovës me 89 vota për miratoi themelimin e gjykatës së posaçme. Ideja për themelimin e saj pasoi hetimet e pretendimeve të të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty për trafikim organesh në Kosovë, përkatësisht përfshirën e disa prej ish-drejtuesve të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në krimet të luftës. Hetimet kishin nxitur reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me mizoritë e forcave serbe gjatë luftës së viteve 1998-1999. Për Zërin e Amerikës